Falënderojm kryetarin për vizitën. E njoftuam kryetarin me historikun e kompanisë tonë, me punë që të bëjë kompania jonë. E njoftuam natyrisht edhe për sfidat, për problemet që i kemi. Na premtoi që ka mendimun këtë aspekt shumë. Falënderojm ndarësh. Po shohim biznese shumë të suksesshme në Gjilan, tërë cilat është edhe Agro Hermeshi. Është një biznesi cili ka cilësin që kanë edhe vendet tjera evropiane, i cili ka mundësi me eksportu jashtë, por e cili kështu në mënyrën më konkrete, po dëshmonë që këtë punë së mundet me bo, sepse njerëzit që duhet të shkojnë jashtë dhe të montojnë produktet e kësaj firme nuk kanë viza, dhe se përshka këtë problemet liberalizimit vizave, ne humbim një eksport shumë transishme dhe humbim një lidhje shumë transishme ekonomike me vendet e tjera, si që është Gjermania, Zvicra, cilat kanë kërkes për këto produkte, sepse i plëcojnë standardet e tyre, por është problem që këto produktet montohen atje, për arsye se njerëzit nuk mund të levizin edhe të shkojnë. Dhe ne do domosdoshmërisht punojmë shumë që të kryojmë kushte që bizniset levizin letë, që ata të mos kenë asnjë kufi, të kryojmë kushte që kjo makinerie cilë ashtu, kjo material riprodhuesi cili hynë të mos taksohet në vërtet, të mos doganohet, dhe të mos vehen tatime cilat ngulfatin punën e biznisit, të kryojmë kushte po ashtu që bizniset mos e paguin, mos e parapaguin energjinë elektrike para kohës, sepse e rëndon punën e tyre dhe që ato të ndihen se i përkasin një tregut cili nuk kanë ndikim, nuk kanë kushzime nga qeveria dhe që janë krejtësisht lirë dhe i nështrojnë kushteve tregut. Ne ju premtojmë se do të bëjmë maksimumin që kufizimet cilat i kanë deri tani të i kalojnë edhe që të zhvillohen si biznise, për arsye se kemi një numër të punësuarve, ne po shohim njerëz të ri këtu, ndjem të ri që gjejnë punë, po shohim një organizim shumë të mirë, po shohim një biznis familjar në cilin i tërë potenciali financiar familjar edhe angazhimi është fokusuar këtu dhe a i meritojnë që të përkrahët. Arshëm të Republikës Kosovës e njoftu me gjitha problemet që po balafaqohemi, shpresojmë që me ardhjën e tij në krye të qeverisë do zgjidhen gjitha problemet që i kemi rreth politika fiskale, politika tatimore që janë të aplikuar e tutje. Shpresojmë që të ardhmen nuk do të kemi probleme të kësaj lloje që kemi sot. Gjitha premtimet tona të realizojmë. Këto është fjala për një biznes shumë të suksesshëm, mirëpo që ka probleme shumë të mëdha sepse nuk ka pas përkrahje deri më tani nga institucionet publike, nga të nderët që të janë shpërnda për këto institucione. Kam betë që me forca vetanake të përballoj këtë situatë. Qeveria importon, KEKU importon produktet cilat këtu do të mund të prodhoheshin, edhe qelikut edhe produktet të tjera, dhe në vend që të stimulohen prodhuesit vendorë cilë kanë kapacitete, kanë makina, ajo nuk bëhet, ndërka së thirën tani në misione dhe vizione tjera. Dhe nga kjo të rrjedhë se misione tjera është të dhe matutit të shkatrojnë ekonomin dhe unë mendoj se do të ndërmere në veprime që kësaj qeverit i shkurtohet jeta në mjërë që biznisëve të ju hapët perspektiva. Biznisët nuk kanë perspektivë me sjellit të tilë të qeverisës. Këte kanë thonë në dje dhe në Bundesagun Gjermanë, sepse kanë vlerësuar që qeveria është totalisht e pa interesuar të merët me korupcionin, merët me krimin e organizuar e cili po zhvillohet këtu, është bërë pjesë në fakte e këti krimi, dhe ne nuk mund të presim se do të vinë investorët jashtëm, nuk mund të presim se ne do të eksportojmë produkte që prodhohen këtu, nuk mund të presim se do të kemi ndërtimin nga investorët jashtëm, cilët do të nxisin kërkesën për produktet e bizniseve tona përderisa kemi një sjellje të tillë të qeverisë. Ne zotohemi se do të përkushtohemi te për shumë bizniseve, kjo është jeta jonë. Nuk ka jetë në këtë Kosovë në qovë se nuk e zhvillojmë ekonomine e Kosovës, kjo do të jetë e qartë, nuk ka jetë
jetë me politikë të thjesht, nuk ka jetë duke u marrë me veriun e Kosovës edhe me problemet e mbrëmshme, nuk ka jetë duke bërë skena cilat nuk i përngjajnë këti vendi kulturës, etikës, traditës tonë, jetë a qëndronë ekonomi dhe ekonomia meriton një përkujdesë shumë atë madhët qeverisë.